në numrit që të merret me punët e përditshme të burgut. Nëse flas me ta për këto gjëra, ndoshta mund të zbuloj disa nga sekretet e tyre. Krisa, mund të futem brenda? Po. A mund të më shpjegosh se çfarë është kjo? Sa vetë rri në këtë qeli? Nuk e flas anglishtën aq bukur sa që flas afrikanon. 14 veta. 14. Ju të dy merreni me përgatitjen e ushqimit dhe i përkisni 28-ës. A, pra 28-a, merret me ushqimin. Po, Kështu ka qenë gjithmonë. po, në çdo burg. Do më thënë ata që merren me përgatitjen e ushqimit, kanë më shumë pushtet se ata që merren me pastrimin. E vërtet kjo? Nuk ka të bëjë me pushtetin, por me ekuilibrin. Ti bëjmë gjërat me drejtësi dhe t'u japim ushqim të gjithëve. A bëhet ndarja e ushqimit me drejtësi që ata të 28-ës të mos marrin më shumë ushqim se ata të 26-ës? Po, Në mënyrë të barabartë. ju i përkisni 26-ës. Si ndjeni që ua keni besuar këtyre burrave përgatitjen e ushqimit? Mirë, jemi dakord me ndarjen që ata bëjnë. Jeni dakord dhe respektoni atë? Është një sistem që e kuptojnë të gjithë apo jo? Po, Është shumë e qartë që në Polsmur, mbijetesa varet nga antarësia në bandë. Por në këtë vllazëri, hyrja në bandë dhe ngritja në grad fitohet përmes dhunës. Për këtë arsye, dënimi i një të burgosuri mund të zgjatet. në 8 shkurt të vitit 1983, u dënova me 6 vjet burg. 6 vjet. Kjo ka ndodhur kohë më parë. 6 vjet kanë kaluar apo jo? Ke pasur probleme? Pastaj kam rrahur dhe therrur të burgosur të tjerë. Ke therrur njerëz këtu në burg? Cila është më e keqja që ke bërë? I ngula thikën zotit Murej dhe zotit Malhas. A e di këtë gjë? I ke ngulur thikën një gardiani. E bëre sepse ishte i keq. Jo, e bëra vetëm që të bëhesh oficer i lartë i 28-ës. Do më thënë të urdhëruan të ngulje thikën një gardiani që të rritej grada. Ku ja ngule thikën? Në fillim e godita në kraharor. Në kraharor. Pastaj e godita në krahun e majt. Goditjen e tretë ja bëra në kuriz dhe pastaj vazhdova duke ja ngulur thikën në qafë e në vesh. Urdhri ishte që ta vrisja apo thjesht ta plagosja? Që ta vrisja. O përse të kanë futur në burg? vrasje, tentativë për vrasje dhe vjedhje. Po krime të tjera ke bërë? Po, A do të na tregosh më shumë për to? Jo. E po mirë. kam rrahur, kam therrur, kam vjedhur dhe gjëra të këtij lloji. Kam qenë në shumë burgje në përbotë dhe ajo që më bën përshtypje këtu është që thikat përdoren më shumë. Në përburgje të tjera përdorin grushtet, gotat apo copa metali. Por me sa duket, këtu përdoren më shumë thikat. Unë nuk thash që përdor një thik, një got apo gjëra të tilla. Një gotë, Po, një gotë e thjeshtë. Ja ku është një gotë e thjesht metalike? në atë i godet në kokë. A mund të shoh? E vërtit edhe? Jo nga Joan, nga tjetra. Pse nga Johan? Why do you do that side? Që ta qaj. Kjo është një nga armët më të mira. Një dryn i lidhur në fund të një litari. Excuse my language. Shije sa i rëndë është dhe mendosi që mund t'i bëj kafkës. Është impret. Sa më i rëndë t'jetë dryni, aq më kollaja çan kafkën. Litari lihet i shkurtër, këtë mos dalë shuq. Se po e le të gjatë, mund të kapin dhe pastaj të kanë në dorë. Ma trego si e bën. I kap litarin dhe pastaj i ngul thikën. Okay. Si duhet ta mbaj? E mban litarin të shkurtër. I afrohesh personit që do të godasësh. Dhe më pas, ja vesh. Në asnjë burg nuk kam pasur të drejtën të hyj si këtu. Të burgosurit asnjëherë nuk më kanë folur në këtë mënyrë. Këtë e bën nga respekti që kanë për Kristin. Me sa duket, të burgosurit po fillojnë të kenë besim tek unë dhe më vonë u vërtetua që kisha të drejtë. Disa nga të burgosurit vendosën të më tregojnë ritualin sekret të pranimit në bandat e numrit. Tani në qeli jemi vetëm ne, mu në zemër të burgut me siguri të lartë.
Nuk e di se në cilën band jemi, sepse ndodhemi në një qeli me antar të 28-ës dhe 26-ës. Djema çfarë është kjo? Është një rregull i burgut. Është një rregull i burg, pra do të më tregoni një ritual. 26 ose 27, ne duhet kur një burgosur i ri vjen në qeli, e dini çfarë? Nëse e bëni këtë, do të futeni në telashe të mëdha. Vërtet? Atëre, nëse rrezikoni të futeni në telashe, mos e bëni. Nuk është shaka, sepse rrezikoni të vriteni. Po, Prandaj po ju them që nuk do ta bëjmë fare. Rangjet e ulta kanë frikë të flasin pa lejen e dikujt, që ka arritur në krye të numrit, fal vrasjeve dhe gjymtimeve të rënda. Ai është një general i 28-ës dhe quhet John Mongrel. Tani po shkoj të takohem me të. Për mua Paul Smuri është ferri mbi tokë. Edhe pse Krisi ka kaluar një jetë të tërë mes dhunës, çuditem se si ja del mban. Gjithmonë duhet të kujdesen për sigurinë, sepse nuk mund të bësh çfarë të duash në një mjedis të pasigurt. Siguria nuk qëndron tek armët, shkopinjtë e gomës apo tek telat me gjëmba. Siguria për mua është siguria dinamike, të kesh një marrëdhënie, të fitosh besim, të vihesh në pozitën e tyre, e kupton? Të kuptosh se çfarë kanë në kokë, të dish se nga vijnë, pse sillen ashtu, pse janë këtu edhe pse kanë bërë zgjedhjet e gabuara. Po gjë varet nga zërat, sepse ka shumë zëra në kokën tonë, por ka edhe zgjedhje. Nga që të burgosurit janë më shumë se gardianët, dhe për të parandaluar që burgu të kalojë në anarki, janë bërë disa lëshime. Është bërë një syqor që të burgosurit të shijojnë disa kënaqësi të paligjshme. Droga dhe pornografia janë të zakonshme. Të burgosurit mezi e presin mbrëmjen e të shtunës për të parë filma pornografik. Ata madje pinë dhe drogë për të nxitur seksualisht veten, dhe më pas e diela. E diela është më e qetë. Qetësohen nga ekstazia apo çfarë do lloj droge që kanë pirë. Masturbohen duke parë filma pornografik dhe më pas kryejnë marrëdhënie seksuale me djem të rinj. Ndonjëherë dhe me thik në fyt. Me thik në fyt. Dhe ju e pranoni këtë si një pjesë të pandashme të jetës burgut. Unë nuk e pranoj. Është pjesë e pandashme, por unë nuk e pranoj se, përndryshe, bëhet normë. Nuk duhet të bëhet normë, sepse kjo do të shkatronte jetën e atij të burgosur. Çdo muaj nga burgjet e Afrikës Jugut dalin 25.000 njerëz, por rreth 90% e tyre kthehen sërish. Këta njerëz nuk i rrin dot larg burgut edhe duhet të di arsyen. Në Paul Smur, ata kanë luksin për të pasur një kujdes shëndetësor shumë të mirë, ushqime dhe një shtrat ku të flenë. Shumica e tyre zgjedhin të vinë sepse këtu ata kanë kushtet minimale të jetesës, edhe pse sot ai është një vend i mbipopulluar dhe ju duhet të përdorin të njëjtin dush edhe të njëjtën banjë. Pra për ta është më mirë të jenë në burg se sa në botën e vërtet. Edhe pse mund të duket e çuditshme, është më mirë që të qëndrojnë në burg. Ata përdorin shprehjen, ne jemi një familje, por ata nuk mund të jenë asnjëherë një familje, sepse në të vërtetë nuk janë. Edhe pse është një familje artificiale këtu, mes bandave 26, 27, 28, ata ndjehen të respektuar edhe të vlerësuar. Po përse janë kaq të fortë? Sepse kanë mendësinë e përkujdesit për njëri tjetrin edhe veprojnë sipas kësaj mendësie. E kisha të vështirë ta besoja që bandat e numrit kishin një ndikim kaq të madh mbi këta burra dhe që ata parapëlqenin të rrinin në burg edhe jo të ishin të lirë. Duhet të shihja se nga vinin këta burra dhe çfarë mund të ishte më keq se sa Paul Smuri. Përgjigjen e kësaj pyetje e zbulova 20 minuta në të dalë të Cape Townit. Ky është vendi ku kthehen shumica e të burgosurve që dalin nga burgu i Paul Smurit dhe njësoj si në Paul Smur është plot me drogë edhe banda të dhunshme. Ky është Cape Fletsi, strehe disa prej njerëzve më të varfër të Afrikës së Jugut. Nuk është një vend i magjishëm, por ka një varfëri të skajshme. Shpesh nga kjo zonë dalin shumë nga bandat e rrugëve të këtij vendi. Kevini është shefi i zonës për njërin nga bandat e rrugës, një grup i quajtur Amerikanët. Unë shkova të takoj në zonën që ai mbulon. Sa po pash një grua që pagoi disa kartë monedha për diçka. Çfarë mund ketë qenë? Ka bler drogë. Për çfarë përdoret ajo lloj droge? Shumica e pleqve përdorin tikun. Tikun? Ata mendojnë se i mban në formë.
drogë që të mban formë. Ju jep fuqi për të bërë punët e shtëpisë. Në pak sekonda, ato mund të pastrojnë shtëpinë dhe ta bëjnë të shkëlqej nga pastërtia. Tiku është metamfetamin dhe dyshoj se ajo mund të ngjallë dëshirën për të bërë punë të shtëpisë. Përpara se të futem më thellë në botën e Kevinit, duhet kuptoj lidhjen ndërmjet bandave të rrugës në Cape Flats dhe bandave të numrit në Portsmouth. Understanding është një nga njerëzit që merret me kulturën e bandave në Afrikën e Jugut. Gjatë periudhës së apartheidit dhe për një kohë shumë të gjatë, jo vetëm që nuk ishte asnjë lidhje ndërmjet bandave të numrit dhe bandave të rrugës, por në fakt bandat e numrit nuk u lejuan. Ato të rrugës thoshin se numrat ekzistojnë vetëm në burg dhe nuk kanë kuptim jashtë, por gjithçka ndryshoi në mënyrë drastike në fund ose në fillim të viteve 80 kur mandraksi, droga mandraks, pati një ndikim të madh. I thon ndryshe kopsa apo jo? Një shpërndarës droge mund të shes shumë nga ajo dhe të fitojë shumë para. Ndërkohë që një shpërndarës marijuane nuk mund të fitojë as shumë para. Ndaj, në vitet 80 pati disa drejtues bandash dhe tregtarësh droge që po bënin shumë para. Këta ishin ata që patën një ndikim shumë të madh në mënyrën se si funksionojnë bandat e rrugëve. Në fund të viteve 80, kur u futën në burg, numrat u përballën me këta tregtar droge shumë të pasur dhe bën një marrëveshje me ta. Numrat ju thanë atyre: ne do t'ju vendosim në nivelet e larta drejtuese pa pasur nevojë të bëni të njëjtat ceremoni të tmerrshme, pranimin në bandë. Siç është therrja e njerëzve me thik dhe në këmbim të kësaj, duam të kemi drogë dhe pasi të dalim nga burgu, të kemi gjithashtu një vend pune në industrinë e drogës. Me sa duket tregtarët e drogës menduan që kjo ishte një gjë e mirë dhe ju pëlqeu që të ishin general të 26-s ose 28-s. Ndaj, në këtë mënyrë u bën njerëz të fuqishëm edhe në burg. Si rrjedhim, pasi dolën nga burgu, ata filluan të kërkonin bandave të vepronin në drejtimin e 26-s ose 28-s. Me sa duket, numri po zhvillohet dhe po e shtrin ndikimin e tij përtej Portsmouthit. U trondita kur mësova që në Cape Flats ekzistojnë 130 banda rruge. Amerikanët janë banda më e madhe, e cila ka 5000 anëtarë, të cilët janë po ashtu pjesë e numrit. U takova sërish me Kevinin, shefin e ri të amerikanëve. Ai ishi dënuar i dhunshëm dhe një rreshter në një nga bandat e numrit. Ai më ftoi në selinë qendrore të bandës, një kasolle e vogël e njohur si shtëpia e bardhë. Amerikanët kanë një emër të frikshëm, ndaj dhe unë qetësohem, u rigjej të relaksuar. Në fakt, pak si shumë të relaksuar janë. Guys, they leave the main lyrics with the Në efektin e drogës fjalët fillojnë të rrjedhin. Kam të drejtë kur them që banda e amerikanëve është banda më e madhe. Po, Jo. Unë do të thosha që është media ajo që thotë se ne jemi banda më e madhe. Nëse do ta thosha vetëm unë, atëherë mund të ishte një gënjeshtër. Ose mund të ishte edhe e vërtetë, më kupton? Por është media që thotë se banda më fatkeqe e Western Cape-it është banda e amerikanëve. In the Western Cape, the Americans. And the word notorious. Fjala famkeqe do të thotë që nga një herë përdorin edhe dhunë. Po patjetër, sigurisht që po. Most definitely. Banda po të mos me tendrin të pastër dhe mandraks, një përzierje vdekjeprurse stimuluesish dhe qetësuesish, që provokon ndryshime të mëdha në humor dhe sjellje agresive. Banda e Kevinit njihet si banda me ngjyra e Cape-it. Në Afrikën e Jugut, termi me ngjyra përdoret për një komunitet racor të veçantë dhe të ndryshëm nga të zinjtë apo evropianët. Pra ju e quani veten njerëzit me ngjyrë të Cape-it. I grew up in the apartheid. Unë u rrita gjatë periudhës apartheidit dhe që në atë kohë na forrisin njerëzit me ngjyrë të Cape-it. Nuk e kam për turp që jam një njeri me ngjyrë i Cape-it. You know? There's one thing that people say though. They say that when the
Njerëzit thonë se gjatë regjimit të apartheidit asaj kohe dhe gjatë regjimit të sotëm të Kongresit Kombëtar Afrikan, ju jeni trajtuar nga qeveria si qytetar të dorës dytë. Tani na trajtojnë si dorës tretë. Ky është mendimi i përgjithshëm. That's how you see it. Kështu mendojmë ne, numëro se sa njerëz me ngjyrë dhe më pas shiko se sa evropian mund të gjesh në parlament. Në fund shiko shumicën, afrikanët që gjenden në parlament. The African people in parliament. Kush janë ata që kanë para në këtë vend? Janë të zinjt. Të zinjt dhe të bardhët. Njerëzit me ngjyrë nuk i sheh njëri. Përse ndodhin gjithë këto vjedhje me armë në dorë dhe pse ka kaq shumë vrasje? E kupton përse? Sepse nëse kërkoj një punë, përparësit i ka ai që është i zi. Njerëzit me ngjyrë ndrojnë për një Afrikë të Jugut të re, por me sa duket deri tani janë lënë pas dore. Kur ishim të vegjël, secili nga ne kishte një ëndër dhe donim të bëheshim diçka në jetë. Unë doja të udhtoja në përdet dhe të shikoja botën. Çfarë ardhme mendon se të pret? E ardhmja? Varet. Varet sepse nuk mund ta parashikoj të ardhmen time. As unë nuk mund të parashikoj të ardhmen, por mund të dëshmoj të tashmen dhe si gjithmonë e tashmja është e lidhur ngushtë me të shkuarën. Cape Flatsi është një zonë ku janë mbledhur njerëzit me ngjyrë dhe është trashëguar që nga koha e apartheidit. Ky komunitet u vendos këtu para 40 vjetësh, kur banorët e Cape Townit u dëbuan nga shtëpitë e tyre, në atë kohë të njohura si distrikti i 6. Ata u vendosën jashtë zonës së të bardhëve të Cape Townit, në një zonë të shterp, të njohur me emrin Cape Flats. Sot në këtë zonë jetojnë rreth 2 milion banor nga më të varfrit e Western Cape-it. 75% e krimeve të dhunshme në Afrikën e Jugut kryhen me armë zjarri. Mendohet se në vend ka gjithsej rreth 10 milion armë baleje. Shumë prej tyre janë këtu në Flats, edhe Kevini, shefi i bandës së kësaj zone, bandës së amerikanëve, ka pranuar të më tregojë një pjesë të vogël të arsenalit të tij. Fuqia e ligjit në Cape Flats është aq e vogël sa që Kevini nuk ka frikë më tregoj armët e tij dhe të më thot haptazi, që kanë bërë ujdi të ndryshme me policinë. Edhe po të kapën, nëse ju jep 100, 150 rand dhe u thua se ke një armë me vete, atë lënë të ikësh. Po u dhe 150 rand të lënë të ikësh. Po, 150 rand. Që janë rreth 15 pound. Po, me aq para të lënë të lirë. Kur mbush pistoletën, fishekët e alternon apo jo? Po, një plumb të zakonshëm dhe një plumb shpërthyes. Plumbat shpërthyes të bëjnë copash në çastin që të godasin. Po të qelluan, mund të shkaktojnë dëme të rënda dhe shoku i Kevinit e ka vuajtur këtë gjë. Ja ku e ke shembullin e një plumbi shpërthyes. Shiko si ja kanë çarë këmbën. O zot, çfarë i ka ndodhur këmbës tënde? Më kanë qelluar. Ishte një plumb shpërthyes? Ishte vetëm një plumb. A vërtet? Hyri nga njëra anë dhe doli nga tjetra. Dhe në çastin që doli prej aty shpërtheu. Përveç se në këmbë, ku tjetër të qelluan? Në prapanic, por plumbi më doli nga stomaku, ku edhe shpërtheu. Pa shiko, edhe ai plumb me majtë të shpuar ishte? Po, dhe mund deshta kryeja nevojën nga kjo vrim. Duhet ta bëje që nga ajo vrim. Po, sepse nuk shkoja dot në banjë. Nuk shkoje dot? Për një vit të tërë. Pra për një vit ke mbajtur një qese për jashtëqitjen. Për antarët e bandave, armët janë pjesë e jetës së përditshme. Ata dinë se si të përdorin ato dhe se si të shmangin ndjekjen. Me çfarë lyen gishtat para se të fusësh fishekët në karikator? Është një ngjitës për drurin, të cilin e vendos mbi gishta. Do me thënë vendos pak ngjitës mbi dorë dhe i fërkon duart me njëra tjetrën, që të bëhet si një lloj lëkure tjetër. Për të mbuluar shenjat e gishtrinjve. Që shenjat e gishtrinjve të mos mbeten Mbi armë. Po, sepse nëse të kapin dhe arma gjendet në tokë, mund të dalësh pa u lagur, por nuk mund t'ja hedhësh dot nëse mbi armë ke shenjat e gishtrinjve. You won't win the case if your fingerprints is on a gun. Deri tani kam parë shumë pak shenja të ligjit në Cape Flats. Ne i kërkuam një intervistë edhe policisë së Cape Townit, por ata nuk pranuan.
Jam në Cape Town, në Afrikën e Jugut, ku sundon droga dhe dhuna e bandave. Kevin është shefi i bandës amerikaneve, edhe po ashtu, antari një prej bandave famkeqe të numrit. Asnjë nuk është i sigurt pse miqt, gruaja, madje dhe djali i tij 3 vjeçar janë vrarë nga armët. Kevini shkon shumë me motrën e tij, prandaj dua të di se si ajo e përballon jetën që ai bën. Nuk jam dakord që ai bën pjesë në një bandë. Po kur është në shtëpi, ai është një njeri tjetër. Ajo çfarë ai bën jashtë shtëpisë është puna e tij. Unë kam një djalë për të rritur dhe nuk do të doja që ai të ishte pjesë e ndonjë bande. Megjithatë Kevini mbetet daja i djalit tim. Po ta shohësh Kevinin në sy, mund të zbulosh që brenda tij ka shumë dhimbje. Ai mban shumë dhimbje brenda, dhe kjo për shkak të humbjes së djalit të tij. Kanë kaluar 13 vjet që kur i biri ka vdekur, por edhe sot e kësaj dite ai vazhdon të jetë i mërzitur. Kryesisht për shkak të mënyrës se si e humbi. Si ndodhi? Një mbrëmje Kevini u kthye në shtëpi me një pistolet që nuk ishte siguresë. Sigurisht që kishte pa leje. Të nesërme në mëngjes, i biri e gjeti dhe padashi ajo u shkrep. Ai vdiq rrugës për në spital. E pyeta Kevinin për vdekjen e të birit. Ishte një pistolet e lënë në vendin e gabuar, kështu që disa armë kanë siguresë dhe disa të tjera jo. Pra ai e gjeti pistoletën. E gjeti dhe e mori. Vdiq në krahët e mi. Pavarësisht jetës që bën, Kevini beson tek Zoti. A beson që kur të largohesh nga kjo jetë, nëse të vrasin, do t'i shohësh sërish të dashurit e tu? Do t'jetoj në paqe, sepse jam gati t'i ndrejq gjërat për jetën tjetër. Them që nëse Zoti na premton ndonjë gjë, atëherë do ta mbaj fjalën. Ai mban premtimet e tij, sepse kështu ka bërë për shumicën e atyre që ndjekin. Ashtu ka për të qenë. Edhe nëse nuk takohem sërish me ta, do t'jem me djalin tim. Është familja dhe të afërmit janë gjëja më e bukur. Edhe pasi ka humbur njerëzit më të afërt, Kevini mbetet shefi i bandës amerikane. Edhe e mbush zbrastinë e jetës me drogën edhe besimin tek Zoti. Ai nuk ka më se çfarë të humbasë dhe qëndron i bllokuar mes bandave edhe krimit. Bandat e rrugëve sundojnë jetë të përditshme të fëmijëve që jetojnë në Cape Flats. Disa prej këtyre fëmijëve, ashtu si dhe djali i Kevinit, nuk kanë shanse të mira. Pasi fola me fëmijët në rrugë, më trishtoi fakti se sa shumë i njohin ata bandat dhe dhunën që ato ushtrojnë. A të pëlqen banda amerikanët? Atëherë kush të pëlqen? The Yakis. E pse të pëlqen banda Yakis? Because they shoot, they fight. Yeah. They gangsters, they shoot people. Si mendon ti? Kjo është një gjë e mirë apo e keqe? Bad, yeah. A dëgjoni ndonjëherë të shtëna armësh? Yes. Shpesh. Yes. Kam frikë se gangsterët janë i vetmi model që brezi i ardhshëm i Cape Flatsit ka. Dhe pse mendoj se do të ketë një zgjedhje më të mirë për ta. Ky brez kriminale të rinj nuk ka për të qenë i fundit. Këta djem i përkasin klubit të boksit Olimpia. Nuk është e çuditshme që në një shoqëri kaq të dhunshme, boksi përdoret për t'i mbajtur këta fëmijë jashtë të lasheve.
Inspektori policisë në shërbim, Paul Manuel, me të cilin fola, më tha se ardhja në klub është me rrezik për këta fëmijë. Rruga për të ardhur deri këtu kalon nga territorit të bandave të ndryshme. Kështu fakti që ata vinë këtu të gjallë është një sukses i madh. Misioni i Polit është që të mësojë djemve disiplinën dhe respektin. Këta të rinj kthehen sërish në të njëjtat komunitete nga të cilat i mora dhe fillojnë të bëhen modele për të ndjekur dhe ambasador, dhe në këtë rast modele të mirë dhe ambasador të mirë. Akademia e Polit u jep këtyre fëmijëve një mundësi tjetër përveç jetës në banda. Një nga historitë e suksesit të klubit është Mazeli. Pra ti nuk e qenë asnjëherë antar i ndonjë prej bandave. Mendon se ka pasur ndikim boksi te këty? Jashtëzakonisht shumë. Më mbajnë të zënë me punë gjatë gjithë kohës. Falë frymëzimit tim dhe Paul Manuelit, arrita të qëndroj larg bandave dhe nuk u bëra një gangster. Kalova goxha kohë me Paulin dhe djemtë e tij, të cilët luftojnë vazhdimisht për të fituar një betejë që në fakt e kanë humbur. Edhe pse epidemia e bandave mund të shërohet edhe të zhduket nga rrugët, ajo mund të transmetohet nga vendburimi i saj brenda mureve të burgut Polsmore. Koha ime në Afrikën e Jugut po mbaron, dhe para se të largohem, kthehem në Polsmore, në zemrën e sterosur të bandave të numrit. Generali i 28-ës, John Mongrel, më në fund më lejoi që të takoja. Korridoret e burgut janë të boshatisura. Është e diel dhe jemi në mes të një shërbese fetare. Ndërkohë që pres për generalin, shkoj në një klasë rehabilitimi. Këto klasa janë një nisëm që i nxit të burgosurit të përballen me të shkuarën e tyre. Unë kam 2 fëmijë, 2 vajza. Njëra është 17 vjeç, tjetra 12. Nuk dua që ato t'i pardonojnë. Sepse e di se si ndihesh. Nëse dikush do të pardononte vajzën time, unë do t'a vrisja. Po si ndihet personi që unë kam pardonuar? Po unë, si ndihem për atë që kam bërë ati? Erdhi koha të takohem me generalin, burrit të cilin në Polsmore të gjithë e kanë frikë, ai që ka rangun më të lartë tek 28-a. Rruga e tij e përgjakur për në rangun më të lartë të numrit filloi 19 vjet më parë, kur ai u soll në Polsmore si i dënuar për vrasje. Isha 14 vjeç. 14 vjeç. 14 vjeç. Erdhe në Polsmore në atë moshë? Erdha në Polsmore shumë i ri. Dhe me sa vite burgu dënove? U dënova me 9 vjet burg. Por si ka mundësi që ke qëndruar këtu për një kohë kaq të gjatë? Këtu në burg u futa tek 28-a. Dhe ata më thanë, po t'japim numrin e një qelie dhe ti duhet të shkosh ta vrasësh atë që është aty. Më dhanë një thikë dhe kur shkuam tek qelia, ata e kapën atë që donin të vrisnin dhe unë i ngula thikën në zemër 2 herë, derisa i doli gjak. Këtë e bëre sepse të urdhëruan? Po. Sepse i përkisje 28-ës? 28-ës. Çfarë do të ndodhte në qoftë se antarët e 28-ës nuk do t'i zbatonin urdhrat e tua? Do t'i vrisja. Nëse nuk e kryejnë detyrën e ngarkuar, unë i heq qafe. Generali mu duke i gatshëm për të folur rreth bandave të numrit, kështu që unë vendosa të rrezikoj dhe e pyeta atë për rritin e pranimit për të cilin rangjet e ulta kishin frikë të flisnin. Nëse një person vjen në qeli, detyra ime është që ta pyes atë se përse ka hyrë brenda dhe sa kohë e ka dënuar. Pastaj tregoj se ku duhet flej. Dhe në qoftë se ai nuk i takon bandave të numrit, unë bëj seks me të. Bën seks me të? Bëj seks me të. Si bën seks me të? E vë poshtë? E mbaj poshtë. Ball për ball. Ball për ball? Po, dhe bëj seks me të. A të ndihmon njeri për ta mbajtur poshtë apo e mban vetë? Jo, sepse ai më ka frikë. Kështu që i duhet pranoj të bëj seks. Që të jetoj. Tani i kam të qartë arritet sekrete edhe kodet e dhunshme të bandave të numrit. Duhet luftosh për të arritur në rangjet e larta, ose për ndryshe, bëhesh një viktime e abuzimit vazhdueshëm seksual.
Unë bëj seks me meshkuj. Ke 19 vjet që bën seks me meshkuj. Po, me meshkuj. A nuk i bie ti je gay? Jo, Pse jo? nuk jam gay. Atëherë çfarë je ti, një burr? Jam burr. Right, you're the man. Mirë, nëse ti je burri, atëherë çfarë është ai me cilin bën seks? What's he? Ai është një grua. Ai është një grua. Po, një grua. I'm telling you what. Unë i them që të më laj rrobat. Nëse e bën këtë, e mbaj me bukë dhe ushqime. I siguroj një krevat dhe kujdesem që të jetë mirë. Give him a bed. And I watch them is all right. Po aktualisht, a ke një grua, do më thënë, një burr që e mban si grua? E kam një. Ka kohë që rri me të? 3 javë. 3 javë, i ndron rregullisht. I ndroj rregullisht. I afrohesh dhe i thua ti do të jesh gruaja ime. Po, fli me mua, në krevatin tim. Çfarë ndodh nëse e bëjnë këtë? I vras. Ja pra John Mongreli. Një njeri interesant. John Mongreli është një nga njerëzit më sadist që kam takuar ndonjëherë. But I feel it's important to remind myself that he's a result of the problem and not its cause. Afrika e Jugut është një vend që të le pa frym, dhe më vjen keq të them që jam i zhgënjur, por ashtu është. Kanë kaluar 16 vjet që kur Nelson Mandela doli nga burgu, por dhe pse shumë gjëra kanë ndryshuar, shumë të tjera kanë mbetur po njësoj. Apartheidi ka 16 vjet që ka mbaruar, por unë besoj që mundimet e Afrikës Jugut sapo kanë filluar. Një elit është zëvendësuar nga një elit tjetër. Privilegjet dhe ndarjet ekzistojnë akoma. Hapësira ndërmjet të pasurve dhe të varfërve është e pafund dhe dhuna që ushtrojnë bandat është e përditshme.